Zoe Themeli, Instituti Statistikave ka publikuar sot të dhënat për sa i përket inflacionit dhe rezulton se në tetor ky tregues zbriti në 3.8%. Pse Banka e Shqipërisë ndërmori vetëm javën e kaluar rritjen e normës bazë sërish për të disatën herë, për të gjashtën herë më saktës? Është vërtet që inflacioni ka pasur një trend rënës gjatë gjithë vitit 2023, trend i cili vazhdoi, siç e referuat edhe ju, me rënien e tij në muajin tetor në nivelin 3.8%. Por lëvizja e politikës monetare, normalizimi i qëndrimit politikës monetare që ne kemi ndërmarrë si gjatë vitit 2022 dhe me një intensitet më të ulët gjatë vitit 2023, është një masë që në gjykimin tonë ka qenë dhe është e nevojshme për të garantuar kthimin e inflacionit në objektivin tonë prej 3%. Publiku duhet ta di, besoj është prezente për të gjithë, fakti që çdo lëvizje e politikës monetare bëhet thjesht dhe ekskluzivisht në funksion të garantimit të stabilitetit të çmimeve, i cili është një parakusht i nevojshëm për rritjen e qëndrueshme dhe afatgjatë, pa dhe mbron mirëqenien e shtresave të gjera sociale. Po pse duhet, të bëj, le të themi, një ndërhyrje tjetër, ndërkohë që ka sinjale që inflacioni kishte ardhur duke u reduktuara, nuk mund të pritej që të jepej efekti i ndërhyrjeve të mbarshme, duke pasur parasysh se edhe bankat e tjera në botë, kur ndërmarrin ndërhyrje tjera, kërkojnë deri në 2 vite kohë që të transmetohet sinjali politikës monetare deri në ekonominë? Jo, mendoj që ndërhyrja ishte në kohën e duhur. Si që u shpal në njoftimin për shtyp të këshillit mbikëqyrës, konkluzionet e analizës të Bankës Shqipërisë janë që presionet e brendshme inflacioniste mbeten të larta. Kjo besoj është evidente në qoftë se shikojmë të dhënat e tregut të punës, të cilat shfaqin një rritje të shpejtë të punësimit, por një rritje edhe më të shpejtë të pagave. Rritja e pagave në sektorin privat ishte rreth nivelit 15% në tremujorin e dytë të vitit 2022-2023, të dhënat për tremujorin e tretë nuk janë ende të disponueshme, por po ashtu analizat tona tregojnë që presionet e qëndrueshme, afat mesme, inflacioniste, janë dhe mbeten të larta, nuk janë ende konsistente me përmbushjen e objektivit tonë për 3%. Kjo do të thotë që pritet që mund të ketë një rritje tjetër të çmimeve pavarësisht këtyre sinjaleve në rënje dhe në stabilizim të situatës? Këtë doja të sqaroja. Rënja e inflacionit, e cila ka qenë evidente gjatë gjithë vitit 2023, është ndikuar në një masë të madhe nga rënja e komponentit të importuar të inflacionit, pra nga rënja atyre artikujve të konsumit të përgjithshëm, të cilat vinë nga importi. Dhe për të ka dy arsye kryesore: e para është rënja e inflacionit në partnerët tanë tregtar, dhe e dyta është forcimi gradual i kursit këmbimit gjatë vitit 2023. Ndërkohë që presionet rritja e çmimeve që gjenerohet nga pagat dhe kostet e prodhimit në vend mbeten përtej objektivit ton, përtej nivelit 3%. Dhe pikërisht për të adresuar këtë komponent të inflacionit, Banka e Shqipërisë gjykoi të nevojshme të ndërmarrë këtë lëvizje të politikës monetare, e cila ka qenë në linjë me kahun që ne kemi zbatuar gjatë gjithë vitit 2022-2023. Ne bëm një ndërprerje të përkohshme të ciklit të normalizimit të politikës monetare gjatë vitit 2023 për të akomoduar forcimin e kursit këmbimit, pra për t'i dhënë kohë forcimit kursit këmbimit të përcillej në ekonomi dhe më tej ndikimin në çmime, por në gjykimin tonë përsëri është evidente që kishte nevojë për një reagim të mëtejshëm të politikës monetare.